Mos fillo tash me këto budallëqe, budalla. Jo, për zotin, jo veç po e pyes. Ti e din? Po normal që e di. Ija është gjë tjetër, hija është gjë tjetër. Ajo të tha hija. Në rregull. Të tha hija, ija është këtu. Kur të kap ija? Tha hija. Kur të kap ija? Tha hija. Ja na e thuaj ti kur të kap ija, po nuk është argument te ky debati. Mos merr argumente koti. Po çfarë argumenti është ajo? Po mos e bëj debatin. Kur s'të intereson, mos e bëj. Po se, ej, nuk kam qejf. Si përfundim që është budalla. Po kam qejf, kam qejf që ta nxjerr të bëhet pak më e saktë. E jo me orë këtë me ma mujtë miki, me ma nxjerr miki blok. Po ej, ko ti se s'më ke bërë ti kokën, o shoku. Se nuk vlerëson mikin tani. Mos me lanë miki fjalë pa thonë për këtë. Po jo mos e mbret, mos e kam majtë një muj e gjysë, edhe s'ka zonë men. E kam majtë, e kam majtë. Po, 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 po. Po, një muj e gjysë me ardhë miki për një javë me e bon leckë fare. Normal që mbret, po, ta them drejtën në shpirti. Mbret. Nuk ka qa leckë, pa një. Po të bani leckë se qa s'tha sot aty për ty, tha kjo a ka ftyra, s'ka ftyra, kështu, si ja bën fytyra tha me nejt me si ja bën fytyra me nejt me ulën ça paftyrësie paska kjo s'paska karakter s'paska shtyllë korizore a ka thënë që s'ka fytyrë Thjesht këtë më thuaj. Jo, nuk man qëndrim thash unë, jo se s'ka fytyrë, s'ka karakter. Kam thënë s'man qëndrimin, s'ka karakter, jo se s'ka fytyrë. S'ka fytyrë, s'ka karakter. S'kam thënë, je tu thënë ti. Ja, ja, te the sot. Nuk e tham Miki. Unë s'e kam thënë. Edhe erdhe ja the edhe këtu. I thash po tash mu kjo mbret, mu kjo mbret brenda meje sepse sepse erdhe ti për i javë, erdhe ti për i javë, erdhe ti për i javë dhe t'ja bësh, Fiks karakterin, ta bësh leckë ti këtë për i javë. Fiks karakterin të ke pëlqyer te unë. Fiks karakterin të ke pëlqyer te unë. Fiks karakterin.